Këto operacione janë realizuar nga Klinika Anasa. Përshëndetje miqtë të ABC, unë jam Kjara Tito dhe ky është Doktor Plastik sezoni i 4-t. Një reality show nga autorja Elda Laze dhe skuadra e Doktor Plastik, që për vitin e 4-t radhazi sjellim të parë reality mbi mjekësinë estetike. Në bashkëpunim me departamentet e kirurgjisë estetike dhe rikonstruktive të Spitalit Amerikan dhe Klinikës Anasa, edhe këtë sezon do t'ju tregojmë gjithçka duhet të dini para se të bëni një ndërhyrje estetike. Operacione nga më të ndryshme, ndërhyrje të mëdha që transformojnë pamjen si dhe cilësinë e jetës fizike, e mbi të gjitha anën psikologjike të personazheve tanë. Në përmjet rëfimeve të personazheve të Doktor Plastik, kemi mësuar se sa rëndësishme është pamja për të jetuar më cilësisht jetën. I tillë është episodi i sotëm, ku ne takojmë Blerta Smulja, një 37 vjeçare single në kërkim të dashurisë. E çfarë përngon në Blertën të gjej dashurin, e zbulojmë në këtë episod të Doktor Plastik. Jam Blerta Smulja, me origjin jam Dibrane, lindur e rritur në Tiranë. Unë jam 39 nëse mund të quajt edhe 3 muaj, bëj 39 vjeç. Në Doktor Plastik kam ardhur, është e vetmja shpresë nëse mund të them zgjidhje për të më ndryshuar pak jetën time, nëse mund të quaj në klapa, për të më bërë të ndihem sa më mirë me veten, sepse kam pasur probleme mbi peshën e kam ndjekur Doktor Plastik që në fillimet e para, kam parë punërat, të gjitha punërat i kam ndjekur me shumë dëshirë, sa që gjithmonë në ndërroja thëra si kur tisha unë e përzjedhur në atë emision. Kam aplikuar, kam pasur konsulta me mjekë, kur më kanë thënë që je shumë, nuk je në atë gjëndje sa ti të bësh të lojnë ndërhyrje, pak me vullnet dhe me sport mund edhe të realizosh atë që ti dëshiron, sepse problemi i madh edhe i vetëm ka qënë deri para 2 vitesh pesha, mbi pesha nëse mund të them. Zanafila nisë këtu, hynë në një butik për të parë për një fustan dhe Shqipësia nuk më dha mundësin që unë të shikoja fustani pa arritur deri te fustani dhe më thotë mos e prek, nuk ka për ty, nuk kemi për ty. Dhe unë ndjeva e ofenduar, debatoj me të dhe dal nga dyqani. Dhe jashtë, në dyqani ishin dhe dy zonjat të tjera dhe njëra nga ato më thotë bravo, më pëlqeu që ti të paktën kishe kurajnë dhe aktheve, ndërsa vajza ime është mbi peshë, është më e shkurtër, por që nuk guxon dhe nuk del nga shtëpia, është mbyllur. Dhe unë i them zonjës, unë ja thash asajt, por dhe unë ndihem shumë keq, por nuk mundet të më ofendoj një njeri pa e ditur, sepse unë e veshur isha në dyqan. Mënyra se si ajo më priti, ishte një gjest që nuk më kishte ndodhur, dhe vajta në shtëpi atë natë dhe thash, unë do dobësohem, dhe që atë natë vendosa të marrë iniciativën për të eliminuar mbi peshën që unë kisha. Unë kam qënë fëmi i kolmë, nuk kam qënë kur e dobet, por kur e shëndosh. Në 2002 mua më vdes vllai me smundje të keqe, me kancer, dhe unë isha 19 vjeqe. Për 6 muaj, nga mos përbalimi i traumës, unë ka marrë 30 kile. Dhe si i merja këto kilet? Isha e ngopur, e dija që nuk isha nevoj për të ngrënë dhe doja vetëm të haja. Sa po kisha mbaruar një ëmbëlsirë, shkoja fusja krip, haja në punë, haja në dyqan, haja në shtëpi, dhe më thënë ora 10 të darkës, vetëm doja të haja. Dhe pash vete në një fazë që kisha arritur 30 kg mbi peshë.
Nuk është se I kisha dhënë shumë rëndësi, sepse më justifikonte shumë fakti. Kam qenë e përkëdhelur nga gjinia femërore, mund të them shumë, që më thonin, ua, je shumë kinge, dhe kjo gjëja nuk më pengonte, sepse edhe pse I kisha 30, 34 kile që unë kam hequr tashmë, ishte pjesa që unë I kisha linjat, dhe më thënë edhe peshën, po I kisha linjat dhe nuk I kisha kushtuar rëndësin. Nisja një dietë për ta bërë një muaj, hiqa 1 kile ose 800 gram, dhe thëja turturojmë një muaj për 800 gram tjetaj, 800 gram që aty dhe vazhdoja për sëri. Në 18 tetor, par vjet, vendosa të bëj dieta, dhe dietat nuk kanë qenë me dietolog, kanë qenë në përmjet internetit dieta nga më të ndryshmet, nga më ekstremet, nga dieta me patate, 3 patate në ditë dhe 1 liter kos, të dietat me 2 mol, 2 vez, një sup, e deri të dietat pastaj 24 ditëshe që I kam bajtur. Këto dietat ishin shumë drastike, sepse duke qënë se unë I bëja kaq ekstrem, që lonte në qoftë se unë do dilja për një drek, I qa në një muaj 2 kile, dhe në qoftë se unë do dilja për një drek, unë merja 3 kile e 700 gram. Dhe nuk e kuptoja, dhe konsultoj me një dietologe për të bërë një matje, dhe ajo më thotë, ka I shumë e uren vetën që ka arritur në këtë lloj ekstremi, nuk e si ti marrësh 3 kile 700 gram në një drek, janë ujra, sepse trupi është I zgjuar, thotë kjo ka për të më dhënë shumë pak, dhe ndërkohë I mban ujrat, se I mban rezervë, ka nevojë për rezervë, sepse ti e ke shokuar trupin. Dhe vazhdova përsëri deri në këtë fazë që unë kam hequr 34 kile. Përshëndetje Blerta. Përshëndetje Dashu. Si e? Si e? Mirë. Më në fund e nisëm plazhin, a? Po po, e nisëm për si vjet. Po mirë, kështu me shall do ta vazhdojmë plazhin? Atëherë Dashur Kiara, unë në plazhin që në 2016-ën e deri sot kështu e vazhdoj, hiq e vë shall. Hiq e vë shall dhe sa njom këmbët nëse mund të them në pishin dhe pres momentin që nuk ka njerëz ose kur ikin njerëzit që të futem në ujë. Tjem komode me vetën tima. Mirë, jemi në fund të muajt prill dhe kemi shpresë deri në korrik që ti të eqë shallin dhe të bësh gati tamam për në plazh, të dalësh me rrobë banjo. Edhe unë me këtë shpresë jam që si vjet, paktën do arrit të bëj ta shijoj plazhin edhe të heq shallin e ta shijoj si gjithë tjerët. Për këtë duhet flasim mirë me doktor Gentin. Me zipopres. Ai do na tregoj më shumë për këtë pjesë. Deri atëherë, ti bëu gati, vli rrobë banjot, edhe Kam filluar I kam parë të gjitha dhe tani me shpresën që të flasim me doktorin dhe vazhdojmë procedurat që janë për të bërë që unë të dal të heq shallin e mos I përdor më shallet. Po pse si e vazhdon ta bësh plazhin? Atëre I që vë shallin zakonisht kur ka njerëz nuk ndihem rahat ta mbaj të ri me rroba banjo, ndërsa kur jam vetëm e heq dhe fus këmbët në ujë ose kur nuk ka njerëz futem në pishinë. Për të qenë vetëm, për të qenë rahat, komode. Kështu nuk mund të vazhdojmë, kështu që doktor Genti ku je? Më njëherë na tregosh se çfarë duhet të bëjmë në vazhdimsi. Dieta më ekstreme ka qenë kjo me patate që unë e kam bajtur rreth një muaj. 3 patate në ditë, mëngjes një patate dhe një gotë kos, në drek një patate, 2 gota kos, në darkë një patate. Dhe kjo nuk duhet mbajtur më shumë se sa 3 ditë, sepse pretendohet që është shumë e dëmshme sepse ka vetëm karbohidrate, se I kam mësuar edhe këto. Me këtë për një muaj rash 10 kile. Në pas kësajt nisa me dietën 4 ditore që ishte me fruta, sepse frutat I dua, kam provuar jo 7 ditore me perime me fruta, pra kryesisht këto lloj dieta, që më thënë në ekstrem, po dieta më e madhe që unë kam bajtur është kjo me patate. Një muaj resht. Piku që unë kisha marrë dhe që me mendjen time ishte pjesa, unë e dija gjithmonë 80 kile, se ideja e kolme, po nuk e dija sa isha, dhe kur unë kam hypur në peshore dhe kam parë që isha 110 kile, unë nuk e besoja. Kur kam nisur dietën, kam qenë 110
e 8 kg 300 gram dhe sot jam 73 e 700 gram. Rënja në peshë diet, duke qenë se janë 35 kg të hequra, ka krijuar rënjen goxha të lëkurës së kofshëve, gjë që mua më bën tani të mos ndihem mirë. Në pamje të parë, të jashme, jam shumë okay, plus kur marr komplimenta, ua sa mirë, më thet tash, por unë nuk ndihem tashmë mirë. Në qoftë se kur isha e shëndosh, ngushëllua vetën se isha gjithande e kolme dhe trupi ishte e gurë, tani më ka rënë diet normalisht 35 kg nuk janë pak, më ka rënë lëkura e kofshëve dhe ka krijuar një varje. Kur kam qenë e shëndosh, kam qenë unë si blert, e kam ndier veten shumë më mirë, më zhdukur vetja e lumtur për pjesën e trurit. Mbase tani dobësimi më ka krijuar pak të gjendjen pak emotive, duke qenë se unë nuk jam ushqyer si duhet. Pra i kam munguar organizmit trurit shumë element që unë shumë vitamina që unë ja kam privuar vetes. E shëndosh, kam qenë e pëlqyer, sepse normalisht çdo njeri e di vetën deri ku është. Kam qenë e pëlqyer, por më krijonte problem me të pasurit kontakt me partner, sepse isha mbi peshë. Krijova një njoje, një raport, çdo gjë ishte okay, njoja deri në krijimin e një lidhje, nëse mund ta them, dhe mbas pasurit të lidhjes, kontaktit, nëse mund ta them, personi nuk u duk më. Dhe kjo ishte pjesa që unë vendosa, dhe më thënë, të mos krijoja dhe të shmangja njojet, kontaktet me meshkuj, sepse mu dukte vetja që nuk isha e pëlqyer, nuk i pëlqenin mbas se femrat e shëndosha, nuk dit të ta përcaktoj, sepse nuk e mora kur përgjigjen. Dhe nga ajo pjesë pastaj, mua gjeta një ngushëllim, nëse mund të them, por nuk është ngushëllim, mbas familjes time, që përbëhet nga 4 pjestarë, dy prindrit, motra dhe unë, kam dashurit papar për 4 këmshat që janë macet. Dhe aty e kam gjetur veten mrekulli, nuk e konceptoj dot ditën që unë të jem pa to. Sot unë kujdesem për 35 mace, nga të cilat 20 i kam afër punës, 10 i kam 500-600 metra larg shtëpis, dhe kam 4 në shtëpi që, zotë më falë, për to nuk më del koha dhe nuk kam mundësi kur të kujdesem, kujdesem dy prindrit, sepse ato janë me to gjithë ditën. Unë kujdesem për 35 mace totali. Sirina? Sirina? Mas? Hajde, hajde nëna, shpet! Hajde, Sirina! Mas? Pak të njerëzit që më njohin në këtë profesion, unë kam nga një vëlla pas Rafmet. Kam 19 vite në profesionin e parukjeres. Dhe njerëzit më thonin, ty të identifikojmë sa këthemi emrin Blerta, dhe në gjithdo foto që unë idhja në rjetë, isha gjatë gjithë kohës me dhëmbjash duke qeshu, dhe më qeshtë e shpirti. Tani them kam, mund të them base, jo këto 2 vite, po 3-4 vite që zgërdhiem dhe bëj shumë foto sa që dhe nuk më pëlqen vetja dhe dal shumë e ngrysur, nuk ndihem mirë. Dhe kjo është shtuar më tepër doza e kësaj të fazës ku un jam në këto momente. Kjo gjë më ka bër kur më thon njerëzit u sa mirë je, i them nuk dukem dhe aq mirë, jam bër përhekur, përhekurosje tani dhe kjo gjëja më pengon dhe un mendoj negativisht dhe të mos jem ajo Blerta që deri dje vetëm qeshja, isha me buzëqeshje në buzë tani, përpiqem t'jap një zgërdhirje, nëse mund ta them, që është e shëmtuar, por që nuk buron nga brenda. Kjo ndryrje do më ndryshoj të ardhmen, do më ndryshoj vetvlerësimin që mua më ka rënë, dhe do më bëj që mos jem kaq e mbyllur, pra t'jem pro dhe një njoje, pro një shakaj, shumë gjëra. Mendoj që kjo ndryrje do më ndryshon të ardhmen, dhe kjo ka qenë arsyeja që unë kam qenë kaq këmbgulse në çdo edicion, kam qenë e para që kam aplikuar, e para që kam dashur të bëhem pjesë e reality show. Që ditën
që mora përgjigjen që unë jam përzgjedhur, dalloj edhe në fytyrë që mua më qeshin tani pak sytë, më ka bërë të mendoj që ditët e këshia dhe periudha e keqe, refuzimi, mos ndjera jam mirë me veten, kanë mbaruar dhe mezi presta dhe jam shumë optimiste që çdo gjë do shkoj shumë mirë dhe do rikthehem dhe njerë si para 20 vitesh. Ditën që kam ardhur te klinika Anasa, kam ngelur e surprizuar nga pritja që më bëri doktor Genti dhe nga mënyra se si u trajtua biseda dhe që më dha okejn që çdo gjë do shkoj shumë okej dhe do jesh ajo që ti dëshiron të jesh. Dhe jam shumë e kënaqur nga pritja dhe nga pozitiviteti që më ofroi doktori. Gjëja e parë që do bëja pas ndërhyrjes do shikoja njëherë veten me shumë dashuri para pasqyrës. Po patjetër që do më krijonte një vetbesim sepse do ishte, nëse mund të themi, do ishte kofsha e rregullt. Normalisht momentin që lëkura ka rënë, është varur, është një gjë që ti nuk ndihesh komode, që në momentin e parë që ti nuk ndihesh rahat me veten tënde, nuk e çati ofrosh tjetrit sepse gjatë gjithkohës në siklet, gjatë gjithkohës unë në këto momente, si për shumull, nuk e shoh, përpiqem ta shmang vetë veten duke e parë, nëse mund të them. Imagjino tani ti japësh këtë lloj ndjesie dikujt tjetër që e di që do zhgënjesh siç e zhgënjesh vetë. Ndërsa në momentin që do ishte trupi dhe kofsha, nëse mund të them, e rimodeluar, rimodelim është ajo, pa tjetër që do isha shumë komode sepse do kisha sigurinë në vetë, do m'jepte vetë besimi dhe do ndihesha shumë komode për të mos pasur atë ngërçin apo atë refuzimin që kam bërë gjithmonë unë. Është shumë e rëndësishme që përpara një ndërhyrje estetike të vendoset një raport besimi me doktorin dhe klinikën ku do të kryhet ndërhyrja. Ndaj natyrshëm lind pyetja përse doktor plastik zgjodhi këtë bashkëpunim me klinikën Anasa. Në krye të departamentit të kirurgjisë estetike dhe rikonstruktive, qëndron një emër tashmë i njohur dhe i konfirmuar, siç është doktor Genti Zikaj. I suksesshëm në qindra ndërhyrje të realizuara prej tij në kirurgjinë estetike të fytyrës si rinoplastika, setoplastika, otoplastik, blefaroplastik dhe lifting, kirurgji gjoksi, abdomenoplastik full dhe mini abdomenoplastik, lifting i kofshëve, krave, liposucion, body sculpting, si dhe ndërhyrje estetike apo kirurgjinë e trajtimeve të tumoreve të lëkurës, trajtimin e djegjeve dhe pasojave të saj. Doktor Genti Zikaj është emri që më njëherë krijon avantazh në përzgjedhjen e personazheve tan për t'u drejtuar klinikës Anasa. Dhe avantazhet konkurruese të klinikës Anasa nuk përfundojnë këtu, sepse vazhdojnë me dhjetra shërbime cilësore që ofrohen, siç janë bulimi i të gjithë gamës së shërbimeve në fushën e estetikës, vendodhja brenda një strukture spitalore të mirë pajisur në drejtim të sallave të operacionit dhe stafit nimës. Ekipi i mjekëve është i përbërë nga specialistë të zgjedhur në fushat specifike të mjekësisë estetike dhe rigjeneruese, vendas dhe të huaj, eksperiencat e të cilëve bashkë me investimet në teknologji dhe infrastrukturë e kanë kthyer klinikën Anasa në një qendër referimi për pacientët shqiptar dhe të huaj. Ju ftoj të mësoni më shumë rreth ndërhyrjeve të realizuara nga klinika Anasa në www.anasa.yga.al. Ju mund të kontaktoni edhe direkt në numër celulari 069-700-6161. Ndërkohë, për të mësuar më shumë rreth informacioneve dhe prapaskenave të doktor plastik, mund të na ndiqni në rrjetet tona sociale në Instagram, Facebook dhe në TikTok. Mirë se erdha. Si e, mirë se u gjej. Mirë se erdha.
Këtu që kam mjaftu është ngro, kështu që unë po e heq. Bruna dhe Blerta, dy motra shumë të bukura, shumë simpatike. Brunë, po e nisë me njerë me ty, kisha një kuriozitet faktikisht përsa i përket faktit për motrën, që ti nuk e qënë asë njerë dakord që ajo të kryente një ndërhyrje. Është shumë vërtet, unë nuk kam qënë asë njerë dakord përsa i përket ndërhyrjes, duke qënë që neve jemi vetëm dy motra dhe ne na ka ndodhur një fatkesi, na ka vdekur një vlla, edhe nuk e di kjo puna operacionit e kësaj ndërhyrje mua më është dukur gjithmonë diçka që më trëmb, diçka e frikshme dhe asnjëherë nuk kam qenë dakord deri në këtë momentin që tashmë jam shumë e sigurt dhe dua dhe unë që motra ime ta kryej këtë ndërhyrje. Para 20 vitesh ka ndodhur një tragjedi në familjen tuaj, e cila reflektoi edhe tek shëndeti i motrës tënde, Blertës. Ti ke qenë vogël? Unë kam qenë 12 vjeçë. Se unë e motrën time kemi 7 vite diferencë dhe unë kam qenë shumë e vogël, e mbaj mend shumë mirë, por jo aq shumë sa motra ime, se motra ime ka qenë më e madhe dhe ka përjetuar shumë më shumë keq se sa unë. Ama normalisht këto dieta drastike sollën edhe lëkurën e varur tek trupi jot. Po, dhe një gjë mund të them, shumica njerëzve kur më pyesin tani më thonë, "Ua, sa mirë je," i them, "Po, në pamje të parë jam shumë mirë, por po të përbrënda nuk ndihem mirë sepse kam nevojë për një ekur, po ekur të mirë me avu, për të më shtrirë rrullat, nëse mund të them, ose atë lëkurën e vdekur, lëkurën e varur që mua më Jo, nuk ke nevojë për një ekur me avu, ke nevojë për klinikën Anasa dhe doktor Genti Zikaj, i cili do të vinë në ndihmë bashkë me doktor plastik për të bërë një trup me zi po presim. Super të bukur. Të shohë një vetëm. Ne me zi po presim rezultatin, realisht. Faleminderit. Të urojë shumë suksese, jam e sigur që do dalë shumë mirë. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Shohë që muret e shtëpis janë të mbushura me foto, ndër vite. Cila është ajo që bën më shumë foto, dua të di. Motra Bruna e ka pasion dhe bën shumë foto. Plus pozicioni i punës së saj i duhen. Blerta, këtu vëre, nuk e di ku keni qenë këtu, por vëre që ke marrë disa kilogram, dukesh më e... Këtu jam në maksimumin e kileve dhe kjo foto përkom para 5 viteve kemi qenë në një dasmë dhe... Po, reflekton edhe të fytyra. 110 kilogram. Wow. Nga fëtyra duke e mirë. Përshëndetje, unë jam doktor Genti. Unë Blerta. Nësi, cila është arsye që keni ardhur pranë Anasës? Arsye që unë kam marrë pranë klinikës Anasa është të bëjë lifting të kofshëve, sepse nga një dietë që unë kam bërë, kanë rënë goxha. Sa keni rënë në peshë? Sot që flasim 36 kg. 36 kg dhe ku ka qenë kjo pesha më e lartë që i referoni? Sa ko ka? Pasi ne duam që të ketë një periudhë 6 mujore me ramen 5 dhe minimumim 3 muaj që pesha të jetë një peshë standarde. Ju i plotësoni këto? Po, të dyja kushtet i plotësojmë. Kjo rënje ka ndodhur për 2 vite, pra unë kam nisur rënjen që në tetor të 2019 deri... Dhe që atëherë juve mendoni që kofshët juaj janë të varur? Në cilën pjesë të kofshëve? Pjesën e brendshme? Të brendshme, pjesa e brendshme ka krijuar varje dhe... Ka krijuar varje. Kjo është një arsye që ju të drejtoni pranë kirurgut plastik. Dhe më thënë, janë dy tipe interventesh. Një nga to është interventi i liftingu të kofshëve, pjesës e brëndshme. Një pyetje, përdoni duhan?
kam pas pirë, nëse mund të them, po 2-3 cigare në ditë, jo, prej 2 muajsh nuk e konsumoj. Jo, nuk e konsumoj. E di, është problem për plagët e për gjërë. Për plagët pasi operacioni i liftingut koshët, përbën disa të qara, disa cikatricje, dhe vetë zona aty është një qik zonë me lagështit të tepërt, me lëkur të hold, me tension, pra duhet që t'jemi dhe sigur që juve nuk përdoni duhan, alkohol, së përpyrë, se nuk e përdoni. Në më thëmë aspirin, holdus të gjakut, së mundet të kaluar të kote fundit? Jo, të vetë me një gjë që mund të them, kam konsumuar, ku kam pasur në një dhimje koke të fort. Jo, nuk më intereson kjo pjesë, pra nuk jeni së mundet të kaluar. Jo. Dietat forta mbani, apo dietat të ekuilibruar. Flas për këto 2 muaj të fundit. Këto 2 muaj përpiqem të mbaj peshën dhe kam mbrojtur peshën duke ngrënë shëndetshëm dhe në orare. Pra pesha juaj është një, po themi, pesë standarde, nuk ka oscilacione. Nga kjo diskutim që bëm, domethënë është një arsye që ne të vazhdojmë të shikojmë problemin tuaj dhe pastaj të ndërtojmë se si mund të ndihmojmë në rastin tuaj. Shumë faleminderit. Mersi. Mund t'ju shikoj pak minuta? Gerta, unë të shikoj, pa. Pa. Mëse normale që lëkura e juaj është goxha e varur, dhe me të vërtet që kryon një problem estetik. Normalisht, operacioni i liftingut të kofshe, pjesës i brëndshme, bëhet duke e hequr një pjesë të lëkurës, dhe qepet kjo lëkurë e hequr. Në fond, elipsit të zgjatur. Dhe cikatricet apo shenja ndalin pjesën e brendshme të kofshës. Përpara se të bëjmë procedurën e heqjes, na ndihmon dhe liposukcioni. Pra gjithë këtë pjesë të vjamit, do thoni vjam, po, ka vjam, është një vjam i cili tashmë është vjam i fortë, sklerotik dhe është e pamundur për të hequr. Fitet nëpërmjet kanjulave të veçanta dhe pastaj bëhet procedura e liftingut kofshës. Pra, një cikatricje është në pjesën e brëndshme dhe pjesa tjetër është në pjesën e brëndshme, pjesën e poshtme vertikale. Pra, një cikatricje horizontale dhe një cikatricje vertikale. Mund të vishemi dhe diskutojmë pak për cikatricje. Atëherë, le të fillojmë që nga operacioni i cili kryhet në kushtet e anestezisë përgjithshme. Për këtë bëhet një konsult me anestezistin, një anestezist i cili u jep analiza që do kryeni, i kryeni ato analiza dhe lejon hyrjen në ditën e caktuar në intervendin kirurgjikal ku ju do të vini esot për të kryer procedurën. Shumë e rëndësishme që përpara procedurës ne të bëjmë vizatimin e pjesës që do heqim. Dhe ju do shikoni paka shumë se ku do jenë cikatricet tua. Përsa i përket mas operacionit, rekomandohet qëndrimi shtrirë në shtrat, por një qëndrim aktiv, pra çdo një orë duke lëvizur. E them këtë sepse pacientit duhet të aktivizohet në mënyrë që të paralajmërojmë komplikacionet e mundshme, dhe që të jetë një lëvizje e kufizuar. Mos haroni që për një periudhë 2 javore ju quani me plagë. Duhet të kaloj 4 deri në 6 javë që plagët të konsolidohen, 3 muaj që të forcohet cikatricia, 6 muaj që të filloj të zbehet cikatricia dhe deri në 1 vit, cikatricia të kamuflohen dhe të zbardhë. Ne nuk do të flasim asnjëherë për cikatrice që të zhdukura. Pra shenjat do jenë aty. Ju e keni marrë këtë vendim për të bërë lifting të kofshëve dhe që duhet keni parasysh që se si do të bëjmë ndjekjen mbas operacionit. Pasi është një proces që kërkon bashkëpunim qoftë nga pacienti, qoftë edhe nga mjeku. Ditët e para ju dorini me fasho elastiku dhe pastaj fashot elastiku do zvëndsohen dhe do bëhen qërape, këshu, geta elastiku. Geta elastiku t'i jenë detyruar për t'i mbajtur një periudhë 3 mujore. Fatmirësisht tash është edhe dimër, do më thëmë, këshu që nuk është problem për t'i mbajtur. Dimër, okej. Okej, pra,
të fokusohemi edhe njëherë te pjesa e cikatricës, pamja, që si do procedohet dhe si jenë ato me kalim e kohës. Në unë i bje, sa ditë dori i shtrirë? Ju dori i shtrirë pa dyshim në javët e para, dhe më thënë, si që thash, dy javët e para janë javë të plagëve, pra që unë me pacientin me plagë. Dhe një bje do kemë? Dhe një muaj, më faj, dhe një muaj ju do kemi regjim shtratit duke evituar sforcot fizike. Pra, pavarësisht, do më thëmë, duan një muaj që ato cikatrice të konsolidon dhe ju mund të nështroni lëvizjes normale, okej? Okay? Dhimbja është, është prezente. Por, me analgjezikët, pra me këto qetësusi që kanë dalë, mund përdoni qetësus për të ullur intensitetin e dhimbjes. Nuk është gjithë tjeshtë, është më se normale. Nuk mund të thuash domethënë që është pa dhimbje, domethënë është zonë që ka dolencë, zonë që ka dhimbje, por duke qenë se ditë e para ju do jeni në spital, para do jeni dy net në spital, aty do keni padyshim shumë analgjezik dhe ju do të kaloni lehtëshëm postoperatore. Nata e parë është një natë e cila rini gjumë dhe rini në regjim strati, kurse ditën e nesme jeni detyruar për të filluar lëvizjen si që thash do një orë 10 minuta gjatë gjithë ditës. Ok? Në rregull. Ok. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, po ju. Mirë, faleminderit. Sot kam ditën e ndryshjes. Sa shumë mirë si ndihesh? Mirë, pak në ankth, po mirë. Do të shkoj shumë mirë. Faleminderit. Mos u shqetëso, vazhdojmë të lutem. Po. Hajde. Në gjitho lartë të gëdhoma 434, jam unë. Ajde, po të presë. Semra. Si e? Merva. Si t'ka? Mirë. E që të suar pak? Po, disi më të tëmë. Okej, okay, përsa i përket macëve, unë fola me macë, edhe thashë që Blerta është duke bërë ndërhyrjen që ka ndërruar prej vitesh, edhe unë me to më kuptova dhe u morën vesh shumë mirë. Si gjithmonë, më bën mao dy herë dhe ti e kupton shumë bukur gjuhën e tyre që do të thotë ok, po thjesht unë e pash që ishin si të mërzitura se nuk të kishin parë ty. Por e rëndësishme është që ëndra që ti ke pasur gjithmonë, tashmë do realizohet dhe ti duhet të qetësohesh sepse ti do dalësh edhe më e bukur se ç'ke qenë. Shumë faleminderit. Kështu që të dua pak më të qetë tani, edhe gjithmonë me shpresën që çdo gjë do shkojë shumë mirë. Jemi në klinikën Anasa, aty ku doktor Genti Zikaj do të realizoj një lifting të kofshëve për personajin ton Blerta. Si që kemi bërë zakon këtu në doktor plastik, neve i shoqërojmë gjithmonë personajit deri në momentet e fundit për pare se ato të futen në një ndërhyrje. Ndaj, unë tani do të shkoj dhe do të ndaj me ju disa emocione të fundit me personajin ton. Si jeni? Ju shqetësoj? Mirë dashur, jo, për kundrazi. E di që presni doktorin, por jo. Doktori vonohet edhe pak. Unë kam ardhur që të bëjmë një bisedë të shkurtër siç na e do zakoni këtu në doktor plastik.
Edhe për ta dramatizuar pak situatën se shoqja e tensionuar shumë. Je shqetësuar? Kam pak ankth. Po pse ke ankthi? Ti ishe shumë e qetë, shumë e lumtur. Jo, vazhdoj të jam shumë e lumtur, por është ajo ankthi përpara hyrjes në sallë, kaq asgjë tjetër. E vendosur deri në fund për ta bërë ndryshimin, transformimin. Okej, okay, përtej dhimbjes, përtej sikleteve që mund të kesh pasur në lidhje me peshën tënde, një nga sikletet e tua më të mëdha ka qenë gjithashtu dhe gjetja një partneri. Në mos gjetja, edhe po të ta gjenë, do kishe ti kompleks që të dilje dhe të krijoje lidhje. Na tregon në një histori ku je ndjerë më shumë në siklet. Po, është dhe për të qeshur dhe për të qarë mund të them në të një të nko. Një klientja ime, Vlonja, të më thoshtë të gjithmonë, Bjerta po do të gjion një nami të vetë dhe nami rikë të motra kishtë një komshion e motrës. Dhe këj personajji bërit pa mundur ndiri sa kryuam kontakt në Facebook nuk po më gjente dhe më thotë të japë Whatsappin të në thotë ke problem, po jepja i thash nuk e se kam lidhje, këshu që pa problem fare. Ja, jep djalit, komunikoj, dita par, dita dyt në regu, dita në tret nuk komunikoj djalit dhe përdora të shprejnë gjdo gjithë që dhja me madhe 3 ditë zjatë dhe marr këtë mikeshën për t'i thënë, s'po i përmend emrin, kaj zjati si personi humbi. Ai ishte në një vaki dhe më thotë mua, e mora vesh, e mora, tha, do vi nesër, tha dhe pim një kafe. Dhe më thotë mua, si po vazhdon komunikimi me Toni, se Toni kishte emrin burin në klapa jardshëm. I thash, komunikova 3 ditë dhe nuk ka shkruajtur më. Lëre, lëre, tha, se sinqerisht jam shokuar. E kishte parë foton, tha, Vjera, edhe kishte thënë, jo, në asnjë mënyrë nuk bëhet fjalë, se unë Tonin e kam 50 kile, kjo ma mbyt ka, se 100 kile. Edhe, mënyra si ma tha, unë tani qesh dhe e tregoj biles, bëj autoironi, mund të them, dhe me këtë gjë, ndërsa në atë moment, unë diva shumë kej, dhe i thash, po sa e do në të nusëm kjo Vjera? Tha, po 50 kile, atere thash, të lutem, thash, bëj të fala nga ana ime dhe thuaj, ka thënë Blerta, me që tje pas ke, dhe dash ke standart në usën për djalin, jepi një thes me mjel, saj që standarti 50 kile, se mund të qëllojnë do njëra 29, 52 kile dhe nuk e merë. Jo, 50 kile me një thes me mjel dhe është në regu. Më prit edhe një vit sa të marrë pjesë të doktor plastik, edhe të më shohë është ti, do më mbysi djali jo të mua pastaj, jo unë djalin, kur të shkojt 50 kile. Kështë që donë të 50 kile dhe kishtë këshu fikse, dhe i thash 50 kile një pesë me mjë mund të marri. Për pjesën e peshës, kemi arritur peshën që kemi dëshiruar gjithmonë. Tani problemi është? Tani kam arritur peshën ideale që unë kam ndëruar, peshën që kam qënë, kur kam qënë 19 vjeqe, pra gjusë moshet kaluar. Tani problemi më i madh që kam është nga humbja e kileve, që unë kam hequr kilet e tepërta, më është varur lëkura dhe ndaj kam ardhur këtu për të bërë zgjidhje doktor Genti. Kështu që ne falenderojmë shumë klinikën Anasa dhe doktor Gentin që do të realizoj një ndërhyrje e sigurt që do të jetë super e suksesshme dhe ne mezi presim që të shohim rezultatin. Se vë në dyshe. Të presim blert edhe shumë suksese. Shumë faleminderit. Faleminderit. Vizatimi është një pjesë shumë e rëndësishme se na duhet për të ruajtur simetrinë dhe për të parë sasinë e lëkurës të varur që dhe dhe. Normalisht, bëjmë fillimisht vizatimin horizontal. Në që përse ne duham të heqim të pjesën këtu, cikatrisja do vazhdoj, ako më të utja. Dhe unë këtë zonë më duhet të athith. Okay? Po, okej, okay. Në regu që më shkripo është. Këto vizat horizontale na duan për të ruajtur simetrisitetin. Procedura aspirimit
ka ndihmuar shumë në kontrollimin e trupit dhe për më tepër në liftingun e kofshëve dhe të krahëve. Po kështu edhe në liftingun e barkut apo në abdominoplastik. Dhe presim vetëm lëkurën pa u futur në thellësi pasi pjesën e dhjamit ne normalisht e kemi hequr nëpërmjet aspirimit. Dhe jemi në fund të operacionit, duke vendosur disa kapse letre në mënyrë të përmirësojmë cikatrisin. Ka operacionit ishte rreth 3 orë. A vajti mirë, gjithçka simetrike, nuk patëm problematika, shpresojmë që deri në fund gjithçka shkojë mirë. Tash jemi në mbyllje, do bëjmë fashaturën me fasho elastiku të cilin do ta mbajmë për disa ditë, në varësi të gjendjes të pacientes, dhe pastaj këtë fashot elastikut ne do të ndrojmë dhe do të vendosim gjeta elastikut të cilët pacientët do të mbajnë për një periudhë 3 mujore. A kemi një personazh të lumtur me ndërhyrjen? Ne po ju shkëpusim një copë zjete të Blerta Smulja, pako pas ndërhyrjes me doktor Gentin. Dhe në këto minuta të fundit të këtij episodi të Doktor Plastik, ju rikujtoj edhe një herë që nëse dëshironi të bëheni pjesë e Doktor Plastik, ju ftoj të na ndiqni edhe na shkruani në Facebook, Instagram me emrin Doktor Plastik. Për të mësuar më shumë rreth ndërhyrjeve të realizuara në klinikën Anasa, klikoni në www.anasa.yga.al ose kontaktoni në numrin e celularit 069-700-6161. Nga unë Kiara Tito, miru takofshi episodin e ardhshëm. Hi, let's go. Jemi në pikun e sezonit veror, aty ku njerëzit të shihen rrezet e diellit edhe plazhin. Sot ndodhemi në të njëjtin lokacion të disa muajve më parë, por me një ndryshim. Sot personazhi jon Blerta ka vendosur të vijë në plazh vetëm me rrobë banjo. Ka vendosur të shijoj rrezet e diellit dhe të shohim se sa e suksesshme ka qenë ndërhyrja e saj në klinikën Anasa. Shkojmë dhe takojmë Blertën. Yeah, sunny days, sunny days, sunny days. No clouds in the sky, but a good Blerta. Era. Më në fund me rrobë banjo. Po, më në fund. Pas 2 muajsh. Pas 2 muajsh më realizua dëshira, tashmë jemi në korrik edhe un po e shijoj rrezet e diellit. Si ndihesh? Po, më në fund nga biseda jon që kishim në fund prillit, u realizua tamam dëshira dhe tani jemi në korrik dhe un tashmë e shijoj pishinën, në plazhin, vetëm me rroba banjo. Ndihem sigur kam rilindur. Jam e lumtur, mbas 2 muaj operacion, jam në këtë gjendje që jam shumë okay. Nuk e besoja që do e realizoja. Kaj shpejt dhe do rikuperohesha, po kaj shpejt. Cili është ndryshimi më i madh që ti ke pësuar në jetën tënde mbas kësaj ndërhyrje? Kam fituar vetëbesimin në vete. Gjëja që mua më kishte humbur prej vitesh, tashmë kam më shumë siguri dhe momentin e parë që ndal para pasurës më pëlqen vetja shumë. Ne duhet falenderojmë patjetër doktor Gent Zikaj dhe klinikën Anasa që bëri të mundur realizimin e kësaj ndërhyrje me një sukses të garantuar. Falati dhe mua më erdhi buzëqeshja dhe un jam mirënjohëse doktor Gentit. Blerta, un të uroj shumë suksese dhe të uroj një verë sa më të mbar. Shumë faleminderit. Stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm gonna be on break. Sunny days, sunny days, sunny days. No clouds in the sky, but I get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm gonna be on break. Sunny days, sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like
kështu që thua ti. Përshëndetje vajza, si jeni? Përshëndetje. Djalët e banatit dëshirojnë të qrasin me pije. Tani Kiara, e shikon, dola me ty dhe po përfitojmë pije. Fal, në fakt është vetëm për ju. Për mua? Po. Oh! Pa shiko, gjetet e burin në doktor plastik. Uaj, qa të duha, që ja urdra. All my friends already know, there's no reason to hold it back, I let it show all my feelings. Për fillime të reja dhe për njohje të reja. Super, faleminderit. Your hand around.